për fjalën e lirë. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës i përkrahur edhe nga shoqëria civile do të mbajnë një protest për të shprehur revoltën ndaj pezullimit të certifikatës së biznesit për Klan Kosovën. Nisma që po përkrahet nga mediat po shihet me nevojë pas veprimeve alarmuese që mori Ministria e Tregtisë dhe Qeveria e Kosovës, AKK-ja afton të gjithë punonjësit medial të bashkojnë organizimin Demokracia Vdes në Errësirë, duke marshuar deri tek ndërtesa ekzekutive nga ora 12. Mendësia që tu avët pushteti drynin, pushtetit katërt në demokraci edhe Klan Kosova konsideron se nuk i bën derë as një shoqërie, shto këtë faktin se biznesi Klan Kosova respektoj afatet e para-para e në ko rekordet dorëzoj dokumentacionën e përmirësuar gjë që nuk u morë parasysh nga agjencia për regjistrimin e bizneseve. Me shumë detaje rreth kësaj proteste,